Përshëndetje në zënës të dashur, po të sot sërish së bashku. Unë jam Susja Naime. Sot në klasën e pest, në lëndën e matematikës, do të mësojmë njësin mësimore matja e lëndjeve, njësit matëse. Këtë njësi e keni edhe në librat e juaj të matematikës faqe 95. Ne kemi folur edhe më herët për një sitë matëse, kemi të, të lëngjeve, pra për matjen e lëngjeve. Kemi thënë se lëngjet matën me litër. Ne në jetën e përditshme përdorim ujin për pije, për pastrim, për ujitje, por përdorim edhe lëngje për pije. Pra... Njësi themelore për matjen e lëngjeve kemi thënë se është litri, por nuk do të thotë se neve nuk nabije të masim edhe lëngje me njësi më të vogla apo më të mëdha. Sot do të mësojmë pra për njësit matëse të lëngjeve. Po i shohim në ekran disa enë. Pra po zënë sa sitën dryshme të shohim tani se njësi themelore thamë për matjen e lëngjeve është litri. Po vrem në ekran që kemi edhe njësi më të vogla, por kemi edhe njësi që për afërsisht zën një liter. E, n, për shambull kjo N, e zën një liter. Sasia e ujit që zë kubi me brinjen një decimeter quhet liter por litri ka edhe në nënfishat dhe shumëfishat e ti. Njësit më të vogla se litri praquhen në nënfishat e litrit, cilat janë ato është decilitri, i cili shënohet simbolikisht dëllë, centilitri, i cili shënohet cëllë, dhe mililitri i cili shënohet më lë. Pra, po shohim këto enët që përdoren më së shumëti në mjekësi për barna të ndrysh me lukë të vogla, pra, uh, janë me mililitr, pra, me njësi më të vogël. Me centilitr mundet me qenë gota dhe me decilitr gota apo një, një shishe më e madhe. Një liter është e barabart me 10 deciliter, pra tham decilitri është njësi më e vogël, i zen pra 10 deciliter një liter, 100 centilitr është një liter pra, dhe 1000 mililitr njësia më e vogël në nënfishi më i vogël i litrit. Gjithashtu tham se kemi edhe njësi më të më dha se litrit. Pra, shumë fishat e litrit, cilët janë ata. Kilolitri, i cili shënohet me këllë. Hektolitri, që shënohet me hëllë. Dhe dekalitri, që në librat e juaj e keni dhe këllë. Pra, shënohet, por që tash në librat e rinjë shënohet edhe me hëllë ose si d-a-lë pro, me simbolin d-a-lë. Në librat e juaj e gjeni d-k-lë. Një kilolitër është e barabart me 10 hektolitër, një qind dekalitër, një mi litër, pro një kilolitër është e barabart me 10 hektolitër një hektolitër i ka 10 dekalitër. Një dekalitër i ka 10 litër, që i bie pra një kilolitër 10 hektolitër, rrisim e nga 10, një 100 dekalitër dhe, dhe një mi litër. Një litër i ka 10 decilitër, një decilitër i ka 10 litër centilitër dhe një centilitër i ka 10 mililitër. Po që se shëndrojmë vetëm litrin i bje që 10 decilitër, 100 centilitër, 1000 mi mililitër, pra e rrisim me nga 10. Po e shohim që është me shkallë. Pra, pra, po i shohim disa enë. Po e shohim një gotë që mund të amasi me mililitër, por edhe me decilitër. Njën pak më të madhe që për afërsisht i ka 500 mililitra apo 2 e më shumë decilitër dhe një paketim qumshti një litërsh. Gjithashtu një paketim qumshti më shumë se një litër. Të shohim pra shëndrimet nga njësia më e madhe, për matjen e lëngjeve deri tek më e vogla. 1 kilolitër bëjnë 10 hektolitër. Pra, 1 kilolitër, baras 10 hektolitër, 110 liter, 1000 liter, 10.000 decilitër, 100.000 centilitër, dhe një milion mililitër. Kjo është tabela nga njësia matëse më e madhja dheri tek më e vogla, e cila neve në ndihmon shumë që të bëjmë shëndërrimet. Pra, jo gjithmon kërkohet se sa uh, mililitër bën një kilolitër. <të> Ndo sa mililitër bën një dekalitër në kërkohet. Kjo tabel pra neve nga mundëson që të bëjmë shëndërimet si pas nga më e madhja njësi deri tek më e vogla. Tani do të plotsojmë duke njësuar. I kemi 5 liter, 6 deciliter, 7 centiliter, 2 mililiter. Po kërkohet, sa mililiter bëjnë? Do të thotë, 5 liter, 5 mishe, 5.000 ml, 6 deciliter, 600 ml, 7 centiliter, 70 ml dhe i kemi 2 ml. Do të thot i kemi shëndëruar në 5.672 ml. 9 hektolitre, 7 litre, 8 ml sa mililitër bëjnë? E gjejmë hektolitrin, po thot 10 hektolitër, 1 milion mililitër, por neve na duhen vetëm një, do thot e hekim një zero, edhe këtu një që i bje 900.000 mililitër. Mandej, nuk kemi dekalitër, e kemi dhenë zeron. Litrin pra, 7.000 dhe nuk kemi decilitër, nuk kemi centiliter, i kemi dhenë dy zerot dhe 8 mililitrat. Po besoj shumë që dhe ju do të dini në shtëpi të shëndëroni dhe tyratë të njajshme që do të ju jepë mësusja mandej. Pra, e zbatojmë tabelën, formulen që e kemi në tabelë dhe i shbëm, i kryojmë shëndërimet. Pra, krejt këto zero po të regojnë që s'kemi pasur, që i bje kemi fillu prej hektolitrit, s'ka dekalitr, e kemi vën zerën. Litrat kanë qenë pra, nuk kemi decilitr dhe centilitr i kemi vendosur dy zërët, që kur i kemi shëndruar, pra janë gjithsej, 907.008 ml. Tani, po kërkohet 6 kl, 5 hektolitër, 3 dekalitër dhe 7 ml, pra pra të shëndërojmë në ml. Do të thotë, një kilolitër kemi thënë një milion mililitër do të thotë kemi 6, atëherë 6 milion. e 500000 hektolitr. e 30 dekalitr. nuk kemi litër, decilitër, edhe centilitër. I shkruajmë pra të gjitha me zero sepse nuk kemi dhe kalujmë tek 7 mililitrat. 6 milion e 530000 e 7 mililitr. A e keni të qartë, po shpresoj që tashme ju do të dinit të kryeni shëndërimet edhe vetë, pra, me ndime në tabeles që e keni lartë, lartë tashme, umësuat si të kryen shëndërimet. Tani po kërkohet 3 kilolitër, 6 hektolitër, 5 litër, 7 decilitër, 1 centilitër. Ti shëndërojmë në centilitër. Pra, pra, Prej kilolitri duhet të vim të k centilitri. Një, dë, tre, katër, pes, një pra. Dhe kilolitri vetë gjashtë, do të thotë. 360.570 e në. Sepse një kilolitr po bën 100.000 centilitr. 3 kilolitr, 300.000 gjithashtu i kemi 6 hektolitër, i kemi shëndru pra, nuk kemi dekalitër, e kemi vën zeron dhe litri, decilitri dhe centilitri. 5 hektolitër, 6 dekalitër, 3 litër, 5 decilitër, 3 centilitër. Prap, do t'i këthejmë në centilitër. Filojmë prej hektolitrit, pra, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Me qenë se i kemi me radhë pra, po kërkohën të gjithë, të gjitha një sitë mace, atëhere i kemi vetëm i përshkruan prej më të madhit. Që i bje 56.353 centilitër. Tani, 3 dekalitër, 8 decilitër, 3 centilitër litër. Pra, për kemi prej dekalitrit, decilitr, centilitr. Do të tëtë nuk kemi litër. Qëfar duhet të bëjmë? Atu duhet të avëm zërën, pra, 3.083 centilitr, sëpse nuk patëm uh, litër. Do të tëtë, në vendin ku është shifra e 100 sheve, sheve, pra, e kemi zërën, sëpse së kemi litër, 100 Litër bëjnë 100 centilitër një litër. Tani, e kemi një detyr me fjalë që zakonisht edhe në përklasat tona e zbatojnë pra shumë shpesh për të parë se si kemi kuptuar ne ato që ka u shpjeguan gjermë tani detyra kërkon kështu për prej është sa gota prej 10 centilitr mbushen nga 8 shishe prej 2 litrave. Pra, sa gota prej 10 centilitr mbushen nga 8 shishe prej 2 litrave. Qfar duhet ne fillimisht të bëjmë? 8 shishe prej 2 litrave. Do të thotë këto 8 shishe duhet i shëndrojmë sa litra i kanë. Dhe shkryuajmë 8 herë 2 litër. Sa bëjnë? Bëjnë 16 litër. 16 litër është e barabart me sa centilitër. Pse? Sepse neve puna duhen sa gota prej 10 centilitrave. Pra e bëjmë shëndërimin dhe e dim që 16 litra bëjnë 1600 centilitër, sepse 1 litër bëjnë 100 centilitër. Do të ishtojmë 2 zerët. Tani, 1600 cl i pjestoj me 10 cl që po nga kërkohet sa so gota prej 10 cl. Edhe në këtë mënyrë, pra neve nga del numri i gotave, kure krymë, kure gjemë hersin, që i bje pra në 2 zerot, me qenë se po pjestoj me 10 i heqim 160 pjestu për një 160 gota. Pra, gjithmonë kur shtrohet dhe tyra me fjalë, ashtu edhe përgjigje me pra në fund. Përgjigja është pra nga 8 shishe prej 2 litrave që është kërkuar, mbushen 160 gota prej 10 centilitrave, sepse në kanë pjutja ka qenë pra sa so gota prej 10 centilitrave. Po besoj shumë që e keni të qartë, Pra pe kemi një detyr tjetër, po ashtu me fjallë, qëfar po kërkon? Nga një litër qëmësht, meren 600 gram djath. 600 gram, pra një litër, na e jep 600 gram djath. Sa so, litra qëmësht, nevojitin për 3 kg djath. Pra, ne po edhim që një litër për 600 gram Por për 3 kg zona nevojiten. Çfarë duhet bëjmë ne fillimisht? Fillimisht duhet kilogramët të shndrojmë në gram sepse ne e kemi të dhënë me gram detyrën dhe duhet të punojmë me njësi të njëjta. 3 kg tash më po besoj që e dini. Bëjnë sa gram? 3000, po. 3 kg bëjnë 3.000 gram. Atëherë, x po e shkruajnë pra, ajo që po kërkuhet sa litra qumsh, sepse, sepse nuk e dim. Here, 600 e kemi të dhanë. Bëjnë pra, 3.000, e kemi pra dhe 3.000 gramt, që ishë ndruan pra, 3 kg. Atëherë, e gjejmë vetëm të pa njohurën, pra, këtë rast x-in që sa litra, pra. Kë x, pra, është që ato litrat që nuk po i dim tre mishin, e pjestoj me 600, pra, sepse ka dalë në anën e kundërt, dhe primi kundërt i shumëzimit është pjestimi. Me qenë se janë 2 zero, 2 zero i thjeshtojmë dhe mbetët 30 pjestuar për 6, e që bëjnë 5, pra, x-i është i barabart me 5. Po besoj që tash më e dini që i pa njuhuri, pra, është po na të regonë sa so litra qumsht nevojitën. Dhe, e shkruaj me fjal, pra, nevojitën 5 litra qumsht për 3 kg djath. Pra, për 3 kg djath, nevojitën 5 litra qumsht Gjithmonë pra, i përgjigjemi pyetjes që është parashtruar me fjalë ashtu edhe përgjigjemi. Jo vetëm ta gjejmë in edhe ta lëm ashtu për gjysmë. Po besoj që e keni të qartë. Rikujtojmë tabelën, një kilolitër 10 hektolitër, një hektolitër 10 dekalitër, pra, një dekalitër 10 litër. Pra njësit shumë fishat e litrit, nën fishat. 1 litër 10 decilitër, 1 decilitër 10 centilitër, 1 centilitër 10 mililitër, pra thamë shumëzojmë me nga 10 dhe nga del që 1 kilolitër është 1000 litër. Pra bëj një kilolitër dhe 1 litër është 1000 uh, mililitër. Qëfar po kërkohet tashë? prap, do të njësojmë dhe do të plëtsojmë barazime. 75 dekalitër i kemi të dhënë, plus, sa litër bëjnë 9 hektolitër, plus 150 litër, sepse uh, 150 litër bëjnë 15 dekalitër, pra po na mungojnë këtu, për me i ba bon 90 dekalitër që t'i shëndrojmë në hektolitër. Po besoj që e keni të qartë. Të vjetë e 7 decilitër. Plus sa centilitër që t'i shëndrojmë në 9 litër. E dim që 90 decilitër bëjmë 9 litër por, neve po në kërtë sa centilitër të jashtojmë decilitrit. Pra, 10 centilitër bë një decilitër, në këtë rast po në duhen 3, se të djetë e 7 plus 3 bëjnë 90, dhe atëher centilitrin në djetë që 30 centilitër. Pra, po e shëndrojmë në decilitër. 30 centilitër, duhet pra, të shtojmë pra 87 deciliter plus 30 centiliter bëjnë 9 liter. Barazimi i radhës. 65 hektoliter i kemi plus sa so liter për të shëndruar në 7 kilo liter. Pra, na duhen 70 hektoliter, me qenë se këtu po kërkohen litrat, 100 liter bëjnë 1 hektoliter dhe rapo na duhen 5 500 litër i kemi shtuar. 8 dekalitër plus sa so decilitër bën 9 hektolitër. Do të thotë, këtu e kemi 8 dekalitër. As një hek, një hektolitër nuk bën, se lërë më 9, sepse na duhen shumë më shumë se sa so njëshja. I gjejmë dekalitrat. Do të thotë, një kilolitr bëjnë një mi litr. Neve po na duhet hektolitr. Hektolitri. Një hektolitr dhjetë dekalitr. Po na duhen 90 dekalitr. I kemi vetëm tëtë as dhjetë nuk i kemi as në një hektolitër nuk mund të shëndrojmë. Mirë po, ne i barazojmë me decilitra. Sa so decilitër nga duhen? Me qenë se një decilitër bëjn një hektolitër, atëherë ne duhet të shëndrojmë të shtojmë 8200 decilitër litër. Detyra e radhës, të cilën e keni edhe në librat e juaj, po kërkon të plotësohet një tabelë, që nuk i kemi litra të plotë, por i kemi të ndara në Pjesë, qëfar po shohim, Po kërkohet 1 e e litrit, 1 e katërta e litrit, 1 e dyta e litrit, 3 të katërta e litrit, 2 të plota e nje dyta e litrit, 1 e plota e nje katërta e litrit, 3 të plota e nje teta e litrit, 4 të plota e të rrit të teta e litrit, 2 të plota e 3 të katërta e litrit. Por, pasit i gjenë këto, Gjithashtu, kolona poshtë po të regon që këto duhet të shumëzojmë me 4, pra të rrisim 4 herë. Qëfar duhet bëjmë ne? Filimisht, e gjejmë një të tetën e litrit. Për të gjetur, një e e litrit i ndërojmë në mililitra. Pra, një litër bëjmë një mi mililitra. Një mi ishin e pjestoj me tetë. Një mi pjestuar për tetë është 125 ml, pra është një e Me qenë se thot herë e 4, atëherë 125, do të shumëzojmë me 4. 125 ml, herë e 4, sa so bëjnë, bëjnë 500 ml. Pra, e plotësuam kolonën e parë. Tani, duhet të gjejmë një të katërtën e litrit. Pra, 1000 ml i pjestojmë me 4, e që është 250, pra sa gjysma e 500 shqe. 250 ml, pës djetë mililitër herë e katër, të thotë, ta shë kemi gjetë një të katërëtën, se një e teta ishte 125, qëndë, një zëtë e është 250. 250 ml, djetë. Dëqënë herë e katër bëjnë një mi? mililiter dhe po t'i shëndrojmë në litër, i bje një litër dhe shkruajmë pra që është një litër, e plocojmë edhe në ta, në tabelen, pra në kolonën e dytë, një e katër e litrit, her e katër është një litër. Një e dytë e litrit, pse po e shkruajmë, sepse është pra gjysma, këtu është qereko, do të thotë po e rrisim për një herë më shumë. Një e dytë është, e litrit është 500 ml, herë e 4 i bje 2 litër. Nuk po e punojmë farën në mënyrë të gjatë, se tashme po besoj shumë që ju e dini vetë që një dyta e litrit është 500 ml, herë e 4 i bje 2 litër. Sepse i bje 2000 ml, por i këthejmë në litër. 3 të 4 të e litrit do të punojmë. Të farë bëjmë fillimisht, e gjemë, sa është Një e 4 e litrit, një mi mililitr pjestuar për 4, pra po e pjestoj me 4, herë, 3, sepse s'po duhet një e 4, ta po 3 të 4, ta, e shojim. 100 mililitr pjestu për 4 është 250 mililitr, herë, 3, pra 3 të 4, ta, që është 750 mililitr, tani 750 mililitr që është e rrisim 4 herë, shumëzojmë me 4, që është 3.000 ml dhe po të shëndrojmë në liter, është 3 liter, e plëtsojmë në tabel, pra është 3 liter, 3 të 4 të atë e litrit, herë e 4 është 3 liter. Pse shkruajtëm 10 liter, sepse 2 të plota, 2 litra, pra Herre 4 i bije 8 litër. Apo, 2 litrat plot, herre 4, 8 litër. Edhe një, e dyta ishte 2 litër. 8 plus 2, 10 litër. Nëse ju doni me qenë cigurët, e provoni në fletoret e juaja. Një plot, është një litër pra. Herre 4, 4. Plus një 4, ta. sa është një 4, ta? një litër plus një 5 liter. Tri të plota, sa janë 3 litra? 3 të plotra, 3 litra. Herë e 4, 12 litra. Një të tete në kemi gjetur më herët 500. Do të 12 liter e 500 mili liter. Një të tetën herë e 4, pra e kemi gjetur më herët, 12 litrë dhe 500 3 pra janë 3 të plota e një e teta. Ta një kemi 4 të plota e 3 të tetat. 4 liter herë 4, pra e shkrujmë që bëjnë 6 të mbëdhjet liter. Ta e gjemë një të tetën herë 3, pra 100 ml pjestu për tetë herë 3, sepse po kërkohet 3 të tetat. 100 qëndë pjesë të për të e kemi gjetur edhe më herët, pra që bëjnë 125 ml, herë 3, është 375 ml. Dhe 375 ml herë 4, është 1500 ml, ose 1 liter e 500 ml. 16 litra i kemi gjetë më herët, pra 4 litra të plota herë 4, ja shtojmë tani. Dhe fitojmë barazimin, pra plus 1 litr e 500 ml, 17 litra e 500 ml. Pra 4 të plota 3/8 herë 4, çenka 17 litr e 500 ml tani e keni 2 të plota e 3 të 4-tat, e kemi gjithë pra 3 të 4-tat e litrit është herë 4 është 3 litrë, edhe 2 herë 4, 8 që i bje një mdjetë litrë. Po besoj shumë që e keni kuptuar se si e plotësuam tabelen. Tanin zënës të dashër juve ju mbetet që të kryeni ushtrimet në librin e matematikës. Në fletore të juja, ushtrimet 3, 4, 8 dhe 10, faqe 95 dhe 96. Ka qishte për sot, nëzën së të dashur, miru pavshim.